Tërmeti 26 nëndori 2019 që goditi Shqipërinë, la pasoja dhe në shumë objekte të trashëgimisë kulturore, veçanërisht në ato qytete që u prekën më së shumti siç ishte Durrësi. Por, dy vite nga lëkundjet e fuqishme sismike, vetëm në 7 objekte ka nisur puna për restaurimin e dëmeve, ndërsa 55 objekte të dëmtuara mbeten në pritje të ndërhyrjeve. Në zemër të qytetit bregdetar, në lagjen ku ndodhet kullat e Kalas antike, qytetarët i kanë sy tek punimet që po kryhen prej muajsh në një prej kullave të saj, muret e së cilës nuk arritën të rezistonin troditjes së tokës së fund nëntorit 2019. Ajo që njihet si kulla C, u dëmtua nga tërmeti dhe prej muajsh aty po punohet. Kulla C nuk është i vetmi objekt i dëmtuar në Durrës. Ngjashëm me të, u dëmtuar muret antike të fortifikimit në Porto Romano, Kalaja e Ishmit, Kalaja e Rodonit dhe Kisha e Shëndojit në Kepin e Rodonit, Hamanin, Oborin e Shkollës 16 Shtatori dhe Muzeu Etnografik. Ministria e Kulturës që kanë në administrim objektet e trashëgimisë kulturore për me dije se me njëherë pas tërmetit nisi puna për inspektimin e objekteve që ndodheshin në zonat e prekura. Kështu mësohet se janë inspektuar 111 objekte nga ana e specialistëve të Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore dhe janë përcaktuar 55 objekte të dëmtuara nga tërmeti. E ndërsa kulla C vijon të jetë në procesin e restaurimit nga organizata trashëgimia kulturore pa kufi, me mbështetjen e njësër donacionesh të tjera, në objektet të tjera, puna nuk duket të nisë ende. Muzeu etnografik që ndodhet në një banesë të shekullit të 19 e stilit qytetar dhe vetmja me çardhak në qytetin e Durrësit u dëmtua nga tërmeti dhe pret restaurimin. Në këtë godinë ka jetuar për një periudhë kohë dhe aktori me famë botërore Aleksandër Mojsiu. Banesa muze që ndronë në mbyllur prej 2 vitesh, ndërkohë që vendosja e saj në shërbim të vizitorve është një mundësi më tepër për t'i mbajtur sa më gjatë në qytet edhe jashtë sezonit turistik vizitorët. E ndodhur në lagjen e vjetër të qytetit, muzeu është në pritje të nisjes së punimeve, ndërkohë që të tjera problematika e shoqërojnë që nga konflikti me ish-pronarët apo në konceptimin e ambienteve të tij.